الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما يمنع الله تجد مشيش متمشروسد الله جل جلاله تذاتم باشاك فالندرهم وتم بريتين ديهم دفالي كركوهم الله جل جلاله ينوتم ishtë naruaj për skeqes e cila nuk është gjithjetë vetëm se pasoje veteve dhe veprave tona, cili ndo që Zoti udhëzon në rrugë të drejtë nuk ka kusht të devijojë prej saj, dhe cili do që devijon udhë në drejtë nuk mund ta udhëzojë në të drejtën askush tjetër përveç Zotit xhel xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut të vetëm pa shok. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të pastër dhe të bekuar, mbi shokët e tij të nderuar dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Zoti xhalla xhelaluhu na drejtohet në Kur'an kur thotë: "O ju që keni besuar, frikësoni Zotin ashtu siç meriton Allahut i frikësoni, dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman." Gjithashtu i madhi Zot xhalla xhelaluhu i drejtohet mbar njerëzimit kur thotë: "O ju njerëz, frikësoni Zotin i cili ju krijoi juve për një vetje të vetme, dhe prej tij krijoi bashkëshortën e tij, dhe prej këtyre të dy bashk Zoti krijoi shumë burra dhe gra. Frikësoni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet farefisnore midis jush, padyshim Allahu është miu mëkëqyrës." Gjithashtu i madhi Zot xhalla xhelaluhu na drejtohet neve muslimanëve kur thotë: "O ju që keni besuar, frikësoni Allahut dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Zoti do t'u afal gjunahet dhe do t'ju mundsojë që vazhdimisht kryeni dhe të bëni vepra të mira." Kush i bindet Allahut dhe dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pa dyshim që ka fituar lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e Zotit në Kur'an. S'ka dyshim se orientimi më i mirë është orientimi që skicoi për mbar njerëzimin Muhamedi alaihi salatu wasalam. Nuk ka dyshim gjithashtu se punët më të këqija janë sajesat në fenë e Zotit. Çdo sajesë në fe dhe në besim është bidat, është humbje, e çdo humbje përfundon në zjarrin e xhehenemit. Zoti xhalla xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta i lutem që të na ruaj neve dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët nga zjarri i xhehenemit. Zoti xhalla xhelaluhu, Allahu xhalla xhelaluhu, Zoti xhalla xhelaluhu, Zoti i vetëm i vërtet, zotëruesi i gjithçkaje, i vetmi që meriton adhurimin, Allahu xhalla xhelaluhu i dhuroi njeriu mirësi dhe begati të pafundme. E nuk ka dyshim se kulmi i mirësive dhe begative të Zotit xhalla xhelaluhu ndaj njeriu është se zgjodhi për njeriu dhe i la mundësinë njeriu që të ketë mundësi të lidhet dhe komunikojë me Zotin e tij. Pa nëse njeriu do t'i numëronte mirësitë dhe begatitë e Zotit, ato janë pafundme. Mirë po, mbi të gjitha këto mirësi dhe begati dhe kurora e këtyre mirësive dhe begative është mundësia që Zoti xhalla xhelaluhu i ka lënë njeriu për të komunikuar, për të folur, për të shprehur, për të kërkuar ndaj Zotit dhe krijuesit të tij. Normalisht kjo formë dhe mënyrë është e përcaktuar nga vetë Zoti i gjithësisë, në mënyrë që asnjëri prej njerëzve mos ketë mundësinë të shpik forma dhe mënyra nga idetë e tij apo nga traditat apo vendet e tij. Këtë gjë Zoti xhalla xhelaluhu e ka përcaktuar nëpërmjet pejgamberëve të Zotit dhe më të fundmin e tyre në Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që Zoti xhalla xhelaluhu ka përcaktuar rrugën e cila mund ta lidh njeriu me Zotin e tij. Kjo rrugë e ka emrin Islam, në nënshtrim ndaj Zotit xhalla xhelaluhu.
Në përmet kësaj feje, Zoti Xhellahu Xhelaluhu i siguroi njeriu lumturinë e botës tjetër, po jo vetëm kaq, i siguroi njeriu lumturinë e kësaj bote. E Zoti Xhellahu Xhelaluhu kërkoi prej njerëzve dhe prej xhinve që ta adhurojnë Allahun Xhellahu Xhelaluhu, jo si nevojë e Zotit për adhurimin e njerëzve. Hasha, kurrën e kurrës, Zoti nuk ka nevojë për adhurimin tonë. Ai i cili përfiton nga adhurimi i Zotit Xhellahu Xhelaluhu është adhuruesi i vet. Dhe ai i cili humbet, nëse humbet, është ai i cili nuk e adhuron dhe nuk i përkushtohet Zotit Xhellahu Xhelaluhu. Prej mënyrave dhe formave të adhurimit të Zotit dhe përkushtimit ndaj tij është përsosja e edukatës dhe e moralit, për të cilën Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë në një hadith: "Innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Zotin më ka quar në tokë për të përsosur moralet e njerëzve. Mënyra se si komunikojmë, mënyra se si ndërtojmë raportet tona me të tjerët është morali i njeriu. Dhe feja e Zotit Xhellahu Xhelaluhu e ka konsideruar përsosjen e besimtarit në moralin e tij si një përsosje në besimin e tij, si një formë adhurimi dhe përkushtimi ndaj Zotit Xhellahu Xhelaluhu. Ashtu si shknaqet Zoti prej nesh, kur i falemi, kur agjerojmë, kur bëjmë haxhin, kur japim zekatin e të tjera adhurime të njohura, Zoti Xhellahu Xhelaluhu kënaqet prej njeriu, kënaqet prej robit, atëherë kur din të sillet mirë, atëherë kur sillet mirë, atëherë kur është i edukuar, atëherë kur është i edukuar me Zotin dhe krijuesin e tij, atëherë kur është i edukuar me të dërguarin e Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atëherë kur është i edukuar me dietarët dhe hoxhallarët dhe njerëzit që mësojnë fen, njerëzve dhe udhëzojnë tek rruga e Zotit Xhellahu Xhelaluhu. Atëherë kur është edukuar me besimtarët e rrethit të besimit, atëherë kur është edukuar me njerëzit e tjerë, edhe pse nuk janë besimtarë, atëherë kur është i edukuar dhe përfiton prej tij gjithçka, edhe nëse nuk është qenie njerëzore. Besimtari kudo që të jetë duhet të reflektojë të mirën, duhet të reflektojë moralin e lartë dhe sjelljen e mirë. Nëse do të themi kush është kurora dhe baza e sjelljes për njeriu, është ajo për cilën Muhamedi sallallahu alajhi wasallam thot në hadithin e Muad ibn Jabelit radiallahu ta'ala anhu, një hadith i gjatë ku Muad ibn Jabeli e pyeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i tha: o pejgamberi i Zotit, më tregon një punë që po ta bëj do të fitoj xhenetin. O pejgamberi i Zotit, më tregon një punë që nëse do ta bëj do të shpëtoj një herë përgjithmonë nga zjarri i xhenemit. E këtu pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam renditi monoteizmin, njësimin e Zotit, renditi faljen, renditi agjërimin, renditi namazin e natës, renditi sadakan, renditi dhe renditi, dhe në fund të fare i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jabalit radiallahu ta'ala anhu: ala adulluka bimilaki dhalike kullihi, kultu bela ya Rasulallah, kale emsik alejke lisanake hadha. Më tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: o Muadh, a të tregoj për diçka që ti ruan të gjitha këto? Tha: shpo si jo i dërguar e Allahut? Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: ruaj e gjuhën tënde, nëse ruan gjuhën tënde i ke ruajtur të gjitha këto. Do të thonë gjuha dhe faktori gjuhë, që e ka shumë e rëndësishëm që njeriu të ruaj fenë e tij dhe besimin e tij, që njeriu të ruaj sevapet e tij, që njeriu mos i shtojë mëkatet dhe gjunahet e tij. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, pikrisht janë disa veprime që i bën gjuha e njeriu që mund ta rendisin njeriu në rendin e mëkatarëve të mëdhenj, në rendin e gjunahqarëve të mëdhenj. Ashtu siç mund të jetë gjuha e njeriu shkak dhe sebeb që njeriu të ngrihet në gradat më të larta tek Zoti Xhellahu Xhelaluhu. Sot me shpresën e Zotit Xhellahu Xhelaluhu do të flasim për një ves i cili ndoshta në një moment mund konsiderohet artikulimi i tij, të shprehurit e tij nëpërmjet gjuhës njeriu si një mënyrë kënaqësie dhe gëzimi. Madje ndonjëherë mund të ketë dhe ditë për të që i kushtohet rëndësi e veçantë dhe quhet dita e rrenës ose dita e gënjeshtrës. Gënjeshtra në fenë e Zotit Xhellahu Xhelaluhu është e urryer. Çdo gjë mund ta bëj besimtari, thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ama gënjeshtrën nuk e bën. Nuk mund të jetë prej moralit të besimtarit musliman gënjeshtra. Dhe gënjeshtra është të flasësh diçka ose të thuash diçka ose të lajmërosh për diçka ashtu siç nuk është realisht.
Dhe për këtë Zotit Xhelle Xhelaluhu ka folur në Kur'an, për këtë i dërguar i Zotit Muhammedi alayhisalatu sallam ka folur, për këtë kanë folur të parët tan dhe kanë tërhequr vërtetën. Gënjeshtra normalisht është me shkallë dhe grad. Gënjeshtra më është e keqja është të gënjesh për Zotin Xhelle Xhelaluhu. Nuk ka më keq se njeriu të gënjej për Zotin Xhelle Xhelaluhu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba wa antum la tash'un. Mos thoni kjo është halal, kjo është haram, kjo është e lejuar, kjo është e ndaluar, duke shpith dhe gënjur në emër të Zotit. Wa tara alladhina kadhabu ala allahi wujuhuhum muswadda. Thot Zoti për ditën e gjykimit, njerëzit që kanë gënjur në emër të Zotit do të kenë fytyrat e nxira ditën e gjykimit. Gënjeshtra më e rëndë mbas gënjeshtrës në emër të Zotit është gënjeshtra për Muhamedin alayhisalatu wassalam. Që njëri thotë ka thënë Muhamedi alayhisalam ose ka një hadith nga Muhamedi alayhisalatu wassalam, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar." Kush gënjen në emrin tim me vetëdi dhe koshiencë, le të përgatisë një vend në zjarrin e xhehenemit, Zoti na ruaj. Në renditjen e tretë vjen gënjeshta në emrin e fesë Zotit Xhelle Xhelaluhu. Nuk lejohet që njëri të flasë në emër të fesë apo të japë gjykime fetare nëse nuk ka dije të sigurt për atë që flet. Sepse çdo njeri që flet në emër të fesë është një zëdhënës i Zotit. Ti po thua njerëzve pavarësisht se nuk ka thua me gojë, ti po thua un po të flas ty se çfarë kënaq Zotin, çfarë i dhuron Zotin, çfarë është e lejuar dhe e ndaluar. Për këtë arsye dietari i madh Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala bëri një libër cilin e quajti, shkroi një libër cilin e quajti I'lamul muwaqqi'in an rabbil alamin, njoftim për ata që erdhin firmën në emrin e Zotit Xhelle Xhelaluhu. Për këtë arsye është thënë ai që ngutet më shumë në dhënien e gjykimeve pa dije është ai i cili do të ndëshkohet, do të dënohet më shpejt në botën tjetër. Allahu na ruaj. Në shkallën e 4 ose në numrin e 4 të renditjes vjen gënjeshtra për njerëzit. Dhe kjo gënjeshtër për njerëzit gjithashtu ka ato shkallët e veta dhe renditjen e vet. Më e rënda është shpifja. Shpifja për njerëzit konsiderohet tek Zoti Xhelle Xhelaluhu si një mëkat prej mëkateve të mëdha, Zoti na ruaj. Pejgamberi i Zotit sasem tha, ju tregoj se kush janë 7 mëkatet e mëdha, të cilat ja humbin veprat e një e mira njeriu, sa sahabët po si jo i dërguar me Allahut sallallahu alajhi wasallam. Dhe pejgamberi sasem përmendi shirkun, përmendi idhujtarin, përmendi magjin, përmendi vrasjen, përmendi vjedhjen, përmendi ngrënien e kamatës, përmendi moralitetin, përmendi tërheqjen nga fusha e luftës, përmendi akuzën e besimtares së ndershme dhe pastaj u çua dhe tha dhe shpifja. Ai shumë e përsëriti pejgamberin sa sem shpifjen sa që than sahabët na udhim së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gënjeshtra me betim vjen në rendin e dytë. Njeriu gënjen dhe betohet për gënjeshtrën e tij, Zoti na ruajt. Për këtë arsye quhet kjo lloj gënjeshtre, Allahu na ruajt, yeminun ghamus. Betimi zhytës në xhehenem, Zoti na ruaj, Allahu na ruaj. Ky betim mund të jetë për shkak se njeriu do të arrijë disa të mira dhe gënjen dhe gënjeshtrën e tij e përforcon me betim, do të arrijë diçka që se meriton, ose se do të largojë nga vetja e tij ndonjë mëkat, ndonjë ndëshkim të cilin ai e meriton dhe duhet ta bëjë. Dhe gënjen duke u betuar në Zotin Xhella Xhelaluhu, Allahu na ruaj. Në renditjen e tretë vjen gënjeshtra e një personi i cili të vjen për këshill, ai kujton se po i flet sinqerisht dhe ti nuk ti e gënjen. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka quajtur këtë lloj gënjeshtre e ka quajtur tradhti, Allahu na ruaj. Në rendin e katërt vjen gënjeshtra pa betim. Për këtë kanë ardhur argumentet e fesë me shumicë. Saqë në një hadith trajtohet si një shenjë prej shenjave të hipokrizisë. Nëse do ta njohësh hipokritin, thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, nëse kur flet gënjen, domethënë se ka një prej problemeve të mëdha të hipokrizisë, Allahu na ruajt. Gjithashtu pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam për këtë lloj gënjeshtre tha në një hadith se natën kur u ngjita tek Zoti Xhelle Xhelaluhu në mrekullinë e Isra dhe Mirajit, pa dikë që po dënohej.
dhe dënimi i tij ishte i çuditshëm. Ganxhat e hekurta i nguleshin në një anë të faqes, derisa të shkonin mbas kokë, Allahu na ruaj. Dhe në momentin që shkuleshin ganxhat nga mbas kokës të tij, i nguleshin në të majt. Dhe kjo gjë përsëritej vazhdimisht. Pejgamberi sa ose mu tëmërua nga kjo situatë dhe e pyeti Xhibrilin alayhisalatu wassalam dhe i tha: "O Xhibril, po puna ti burrit çishte?" Tha: "Është ai njeri i cili gënjen dhe gënjeshtra e tij mbushdhen, Allahu na ruaj." Në renditjen e pestë vjen gënjeshtra për shaka. Jo se dëmton dikën, jo se i bën keq dikujt, jo se do të largojë ndonjë ndëshkim të merituar mbi veten e tij, thjesht gënjen për të qesh njerëzit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot për këtë lloj gënjeshtre: "Wailun liman yuhaddithu al-qaum li yadhhaka bihi al-qaum wa huwa yakdhib, wailun lahu, wailun lahu." Mirë për atë njeri i cili gënjen për të qesh njerëzit, dhe ai po gënjen faktikisht, nuk po thot vërtetën, mirë për të, mirë për të. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam tha: "Unë i garantoj një shtëpi në mes të xhenetit atij që e lën gënjeshtrën, edhe nëse është duke e thënë për shaka ose për të qeshur njerëzit." Omer ibn Khattabi radiallahu ta'ala anhu thot: "Nuk mund të arri besimtari besimin e vërtet islam deri sa të lërë gënjeshtrën." Ka thënë Sa'd ibn Abi Waqqas radiallahu ta'ala anhu: "Me çdo moral mund prek, nga çdo ves mund preket besimtari, vetëm se nga morali i gënjeshtrës për të qeshur njerëzit nuk mund të preket." Ka thënë Ebu Bekër Siddiq radiallahu ta'ala anhu: "Gënjeshtra dhe imani nuk bashkohen tek zemra e një besimtari." Ka thënë Imam Shafiu rahimahullah: "Se kam arritur moshën e pubertetit." Pa qysh në moshën 13 vjeçare ose 14 vjeçare. E deri më sot ka qenë afër vdekjes, nuk kam gënjur ndonjëherë në jetën time. Omer ibn Abdulaziz i thoshte: "Qysh në kohën kur kam mësuar të lidh pantallonat, po themi pantallonat se ndoshta ka qenë diçka tjetër në atë kohë, qysh nga ajo kohë kur kam mësuar si të lidh pantallonat e mia, e deri më sot ka qenë para vdekjes, nuk kam gënjur ndonjëherë në jetën time." Imam Zuhriu thoshte: "Për Zotin, sikur të thrasë dikush nga qielli dhe të thotë, gënjeshtra është halal. E kemi lejuar gënjeshtrën. Unë kurrë nuk do të gënjeja." Siç e shihni o vëllezër, gënjeshtra është post e hipokrizisë, rrugë për në xhehenem, thot Muhamedi alayhi salatu wassalam. Njeriu thot gënjen dhe gënjen dhe i lehtësohet e keqja derisa të përfundojë në zjarrin e xhehenemit. Në disa transmetime thuhet se në momentin që njeriu gënjen, i largohet me lajket, i largohen 2 milje larg, aq erë rënd dhe e keqe që buron nga goja e ti në momentin që gënjen. Gënjeshtra largon bekimin nga pasuria, sidomos kur bëhet fjala për tregtin, Allahu na ruajt. Njeriu mund fitoj dhe mund fitoj, dhe në momentin që këtë fitim e ka ngritur mbi gënjeshtrën, nuk i jep Zoti bereqet. Pra nuk i jep Zoti bekim. Nuk e ndjen këtë pasuri dhe nuk e lumturon këtë pasuri. Gënjeshtra është shkak që mbi njeriu të zbresin xhin dhe shejtant. Kul hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim. Atë ju tregoj thot Zoti se mbi kë zbresin djalit dhe shejtant. Zbresin mbi mashtruesit, mbi gënjeshtarët. Allahu na ruaj. Gënjeshtra e qonë njëriju në stres dhe në depresion, dhe nuk e len njëriju që tjetohi qetë. Thotë Muhammedi s.a.s. El këdhi buribe vë sëtë këtu menine. Gënjeshtra është moment që njëriju në len vazhdimisht të luhatur, jo të qëndrushëm, ndërsa thënja e vërtetës jep njëriju të qetësi. Për këtë arsye vjen porosia: thuaj të vërtetën, edhe nëse është kundër vetes tënde. Thuaj të vërtetën, edhe nëse është ajo e hidhur. Në disa transmetime thuhet se gënjeshtra ja nxin zemrën njeriu. Dhe në disa transmetime të tjera thuhet se gënjeshtra e nxin fytyrën e njeriu.
Allahu na rujt për këtë vesi. Sepse nuk mund të jetë muslimani një musliman i mirë. Nuk mund të jetë një besimtar i mirë nëse shoqërohet nga ky ves. Allahu na ruajt neve dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët nga ky ves i ulët dhe nga çdo ves tjetër që e hidhron Zotin xhalla xhelaluhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فلنرم الله جل جلاله مرسي ذا بكيمة تي تشوفش مي تداشو نتي ذا درغوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم ذا مي تجيطة تاشن ديكن ذا فاسوين روغ نتي دير نديتن اجوكيمت اونا نمشت تجيط ديتارة اسلامت قنثن se gënjeshtra është ndaluar edhe nëse njeriu mund të dëmtojë veten e tij apo mund të dëmtojë të afërmit e tij, është absolutisht e ndaluar. Mirë po, siç thotë dhe Imam Nawawi rahimahullahu taala, në momentin ku nuk mund të arrihet vajibi ose obligimi ose detyrimi me rrug tjetër vetëm se përveç gënjeshtrës, thot Imam Nawawi në këtë rast lejohet. Dhe nuk është thjesht imam me fëthënja Imam Nawawi, po është thënia e dietarëve të Islamit e argumentuar me hadithet e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Kur rrezikohet një shoqëri dhe nuk ka rrug tjetër për të vendosur kompromis, mirë kuptim dhe paqe mes njerëzve, ose mes fiseve, ose mes familjeve, vetëm se duke gënjyer, në këtë rast lejohet. Thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili don me rregullu mes njerëzve, asnjëherë nuk quhet gënjeshtar. Pa qëllimi i tij është që të pajtojë mes njerëzve. Kthi i thotë, ky ka thënë fjalë të mira për ty, kthi i thotë, ky ka thënë fjalë të mira për ty, derisa ti bashkohej, derisa ti takoj dhe derisa ti pajtojë, në këtë rast nuk quhet gënjeshtër. 2. Për të ruajtur familjen. Familja është shumë e shtrejtë dhe e shenjtë. Dhe ndonjëherë nuk ka rrugë zgjidhje tjetër për të mos më prish familja, vetëm se duke bërë ndonjë gënjeshtër e cila nuk çon në dëmtim. Për këtë arsye thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, dhe gënjeshtra e burrit gruas së tij dhe gënjeshtra e gruas për burrin e saj. Sepse ka momente që ndoshta nuk i përgjigjet gjitha kërkesave dhe mund të thotë diçka në mënyrë që të shpëtojë me kuptimin e mirë të fjalës para që të dalë nga situata dhe vështirësia. 3. Për të ruajtur pasurinë. Pra nëse nuk ka rrugë tjetër për të ruajtur pasurinë, vetëm se duke gënjyer, atëherë në këtë rast lejohet, ose për të ruajtur nderin. Për nuk ka rrugë tjetër, vetëm se duke gënjyer, atëherë në këtë rast lejohet. Mirë po, dietarët e islamit kanë thënë, nëse ka mundësi të bëj loj fjallësh dhe mos të gënjej, kjo është më e mira, edhe në këtë rast. Nëse ka mundësi të bëj loj fjallësh, mos të gënjej, po të bëj loj fjallësh, kanë thënë, kjo është më e mira. Pra gënjeshtra le të jetë zgjidhja e fundit në raste të tilla. Dhe kanë përmendur si tre raste. Rastin e Abu Bekrit, kur po emigronte me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E takon njëri prej udhëtarëve dhe i thot, kush është ky? Sa Ebu Bekri në njifte. Thot, ky kush është? Sa Ebu Bekri, Hadin Jehdini Sebil, një udhëzues i cili më orienton për rrugën e drejtë. Dhe u larguaj, nuk e kuptoj. Fakt, pejgamberi sa osrem, ishte një udhëzues që udhëzonte në rrugën e drejtë. Kështu që Ebu Bekri, radiallahu ta'ala, nuk përdore erojnë e fjalve, ama nuk gënjeu qartë. Ose në rastin e Ibrahimit a.s. i cili i tha me mrudit për bashkëshorten e ti, kjo është motra ime. E pyetja jo tha, o Ibrahim, po si e gënjeve ti? Tha, unë nuk gënjeva se ti e motra ime në islam. Ose rastin Jusufit a.s. kur deshën të largoheshin vlezrit e ti nga qyteti
Thiri thirësi, ejetu helëriru, innekum lesari kul, o karvan daloni, se në mesin tuaj ka një, ka hajdut, se në mesin tuaj ka hajdut. Fakt, gjitha e këshin bërë një akt të tilë, kur kanë qenë të vegjel, kështu që ishte thjesht një loj fjallësh, kështu që nuk mund të kalohet të gënjeshtra, edhe kur është e nevojshme, vetëm nëse loja e fjallëve nuk bën dobi. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, siç e dini, një pjesë e mirë juaja, po ata që nuk e dinë po i njoftojmë sot, se me shpresën e Zotit Xhelel Xhelaluhu në vazhdimin e aktiviteteve të xhamisë Dine Hoxha, me shpresën e Zotit Xhelel Xhelaluhu nesër do të ketë një piknik në malin e Dajtit, dhe ky piknik është i hapur për të gjithë ata që dëshirojnë të marrin pjesë, nuk ka kufizim as moshe, as gjinie. E rëndësishme për ne është që të bëhet regjistrimi, dhe në momentin që bëhet regjistrimi, normalisht duke u bërë dhe një pagesë simbolike sigurisht, pas kësaj do të jetë dhe nisja nesër me shpresën e Zotit Xhelel Xhelaluhu, në orën 9 do të jemi tek teleferiku dhe pastaj kthimi do të jetë gjithashtu i organizuar, si edhe vajtja atje do të jetë e organizuar. Normalisht këto aktivitete kanë për qëllim, kanë shumë qëllime, dhe për qëllimeve tyre është afrimi i njerëzve, vlazërimi, përforcimi i lidhjeve vlazërore islame, afrimi i njerëzve në fe e tjerë e tjerë, dhe normalisht këto aktivitete ngrihen mbi kontributin që japin besimtarët, kështu që sot jeni të ftuar të gjithë që të merrni pjesë në këtë kontribut i cili do të mbledhet nga besimtarët e kësaj xhamie, në mënyrë që të zhvillojmë këtë aktivitet që lutim Zotin Xhelel Xhelaluhu mbi të gjitha të jetë në kënaqësi të Zotit Xhelel Xhelaluhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الصحابة والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل اللهم الشرك والمشركين اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين اللهم عليك بالبشار الأسد وحكومته وأنصاره اللهم ارنا فيه يوما اسودا اللهم ارنا فيه يوما اسودا اللهم ارنا فيه يوما اسودا اللهم صب العذاب من فوقهم صبا اللهم صب العذاب من فوقهم صبا اللهم صب العذاب من فوقهم صبا اللهم شتتهم وشتت شملهم وفرق جمعهم اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في سوريا اللهم قل لإخواننا في سوريا اللهم قل لإخواننا في سوريا اللهم انصرهم نصرا مؤزرا اللهم انصرهم نصرا مؤزرا اللهم انصرهم نصرا مؤزرا أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.